Gjykata administrative ka rrëzuar padinë e shoqërisë civile që kërkonte shfuqizimin e lejes së KKRT-s për ndërtimin e xhamisë në Rulishtën pranë parlamentit. Sipas gjykatës, shoqëria civile nuk kishte atribute për të bërë këtë kërkesë, dhe si e tillë kërkesa është rrëzuar. Pas vendimit kanë reaguar dhe vetë përfaqësuesit e shoqërisë civile, të cilët kanë pretenduar se nuk kundërshtonin ndërtimin e xhamisë, por zaptimin dhe tetërsimin e një prej hapësirave më kreative në Tiranë, si gjishte Lulishtja pranë kuvendit të Shqipërisë. Ne nuk kemi probleme sepse ndërtohet një objekt kulti, ne kemi të gjithë problemin me mënyrën e vendimarjes në të cilën një organ i lartë i administratës publike ka marrë një vendim duke të kaluar çdo kompetencë ligjore, duke mos respektuar asnjë akt dhe asnjë procedurë në vendimarje. Pavarësisht këtij vendimi, përfaqësuesit e shoqërisë civile thonë se do të vazhdojnë rrugën ligjore dhe në shkallët e tjera të gjyqësorit. Ky gjykim ka nisur 3 vjet më parë në gjykatën civile të Tiranës, por më pas çështja u transferua në gjykatën administrative.